Mira, atere, përshëndetje dhe njëherë, desha që njoftoj, që komunikoj se seansa që ishte eftuar sot për një datë 14.06.2018, për munges kuorumi, u shtyje për një datë pacaktuar, për në gjitha zhvillimet tjera, të të njoftojmë si juve mediat, për ashtu edhe këshiltarët me shkrim. Arsyeja kryesore është e mungesa e kuorumit të caktuar, edhe besoj që për gjithë shka do të jenë të njëftuar me kohë. A do thotë këse do mos më ndryshë mes partnerit për i cunë një pomë se jardin nga shqiptari grupit të vëtëshës me gjanë me mishi? Po ishte një shqetësim i shqiltarit me gjanë me mishi, a i pati mundësi të shprejë këtu haptazi, ne mirë kuptojmë shqetësimin e ti dhe besoj që ndërko do të arrim dhe që të bisedojmë edhe me këshiltarët tjerë, në mënyrë që të vazhdojmë dhe të procedojmë me seancët e radhës. Faleminderit.